Përshëndetje. Jemi sërish së bashku me temën teksti poetik, proza poetike, ora e dytë. Atëherë, unë kam përzgjedhur një prozë poetike pikërisht nga Ernest Koliqi. Kroi i katundit. Shtegu që çon te kroni është shëtia e katundarëve. Buzë mbramjet me bulirë në krah, dalin gra e vajza për me mbushun uj në krue. Ndeshe nudës, shoqe e mshoqe, e shndrojnë dy fjalë. Dita është e mundueshme ndër katunde, e ato biseda mbramjet, disi janë një pushim e një argëtim. E mësa djeli prendon, e hana del, kroni i mpush bulierat një nga një tu e kënduhe. Gjithë se cilës vajs e gjithë se cilës grue i këndon nga një këngë të veçantë, përse kroni të tana i njef. Vajzat i njef që të vogla, e i pa u dal ka dal duke u rritur. Grat i njef nuse, e i pa u dal ka dal tu e u plak. Pas qyra e qete ujtë, ban kujtimin e të gjitha fytyrave. Kroni, në heshtit e leht, i këndon gjithkujt kangën e mallëngjyeshme të kohës së kalueme. Por, pak kush din ta marrë vesht, e shumë ta kalojnë habitshëm. Shuajnë jetë etjen, mbushin bulierat, e nuk ndigjojnë. Kjo ndoshta ashtë më mirë për to, sepse kanga e kronit shndrohet në vaj, tu e jehue në thellësit e shpirtit. Atëherë, ma mirë mos me ndigjue. Atëherë, detaj që Ernest Koliqi ka marë për të nëndërtuar këtë prozë poetike, është kroj. Po që është kroj? Kroj është një gurë e cila rjedh ujë në pastër. Dhe, kroj është një element i cili njihet shumë edhe në folklor. Kroji është vendtakimi i grave dhe i vajzave, pas një dite të lodhshme, pas një dite të gjatë të mundimshme, duket sikur shkuar janë krua, ishte i vetmi argëtim. Por kroji përmendet shpesh në folklor, në krimtarinë popullore, dhe një, si një vendtakimi ndërmjet të rinjve, të cilët ndoshta pikrisht aty mund të ndisnin dhe shkëndijat e para të dashurisë. Gjithsesi, tek kroj i Ernest Koliqit, çfarë vëmre? Vëmre që kroj, si kundër tham, është shëtitja e fshatarve, e njerëzve që jetonin pikrisht aty në atë vend. Dhe është momenti kur dielli perëndon, buzë mbrëmjes dhe të gjitha gratë dhe vajzat me bulierat, me ato enët karakteristike që mbushnin ujë, shkonin për të mbushur ujë. Dhe gradualisht duke ecur takonin njëra tjetrën, shoqe më shoqe, flisnin, shkëmbenin mendimet e tyre dhe dita është e mundueshme ndë katunde dhe ato biseda duket sikur janë i vetmi argëtim. Por, kroi patyshim që i mbush bulierat, enët, por duket sikur është një rjedh, duket sikur kjo rjedh është pikërisht imiton një lloj kënge, por është një këngë që të ka nota vaj, ka nota trishtimi. Pse pikërisht kështu? Sepse kroi patyshim që këndon këngën e kohës që rjedh. Ai njeh që të gjitha, i njeh vajzat, gratë, pra vajzat i ka rritur të vogla, i ka parë të vogla dhe i ka parë nuse më pas. Nuset e reja që kanë ardhur në fshat, i ka parë gradualisht në kohën që ka rjedhur duke u plakur. Dhe pikërisht, ai ban kujtimin e të gjitha fytyrave. Pikërisht në atë syprinën e ujit duket sikur janë të gjitha fytyra të skalitura. Kroi në heshtje të lehtë këndon pikërisht këngën e mallëngjyeshme të kohës, të asaj kohe që gjithçka merr, gjithçka rrjedh,
ashtu si kundër ujë që derdhet prej krojit, ashtu edhe koha nuk thehet më pas. Dhe çuditërisht, kroji është atje, është atje, shekullor, ka gjithatë kohë që është atje. Dhe padyshim që gjithë ata njerëz që kalojnë, ndoshta nuk ju bën dhe përshtypje. Fakti, thjesht pinë ujë dhe kalojnë, por pak kush din ta marr vesh këtë këngë, këtë dhimbje dhe këtë brengë që fshe kroj. Dhe aq më mirë që nuk e marrin vesh, sepse është një këngë e dëshpëruar pikërisht për kohën që rrjedh. Shndrohet në vaj. Dhe shtrohet në vaj do thotë që është vërtet një këngë dëshpëruar. Atëherë, dy fjalë për Ernest Koliqin, u lind në Shkodër më 20 maj të vitit 1903. Ai ka qenë një ndër personalitetet e njohura të letërsisë e kulturës shqiptare në përgjithësi. Fryma qytetare, gjithnjë në dialog me atë malësore, dëshmon tharmin e formësimit të autorit përmes prozës psikologjike. Pam që kroi i Katundit ishte i shkruar në gegërisht. Megjithatë një gegërishte e ëmbël e cila të lë të kuptosh gjithçka që autori kërkon të na përcjell. Atëherë, unë kam përzgjedhur për ta krahasuar, sepse kanë të njëjtën temë, pikërisht me poezinë Kroi të Safos. Rrotull një uje krejt akull. Se që përmurit së larti, mu në përdej këtë mollës, nga shushuritja e fletve, rjedh një i përgjumur i ëmbël. Për sëri të këkroj, por nëse tek proza poetike kemi disa detaje më tepër, tek poezia shohim që jemi fokusohemi tek detajet e një natyre të qetë, tek detajet e një natyre e cila na krijon një mjedis të paqtë dhe të mrekullueshëm. Atëherë, Safo, mendohet se ka lindur në Mitilina, Lesbos, ka jetuar në shekullin e 7 të 6 para Krishtit, hodhi bazat e lirikës dhe u pagëzua si poetesha e dashurisë. Por çfarë do me thënë, për se cilin tekst, kam përzgjedhur disa pyetje dhe disa përgjigje të cilat jam e sigur që dhe ju kështu do t'i jepnit. Atëherë, që pejsash përshkruan poetesha? Poetesha, Safo, në poezin Kroi, na jep pamjen e thjeshtë dhe të paqtë të natyrës. Dhe me këtë kohë dhe me këtë ritëm që po ecën jeta jonë, pa dyshim që natyra është gjiri ku t'i jep mundësinë e vetme që të çlodhesh dhe të kënaqesh. Çikon ajo në fillim? Në fillim shekrojn me ujin e tij të akullt. Çzhurma dëgjon? Murmuritjen e ujit, shushuritjen e fletëve. Cilët janë elementët që tregojnë se kemi të bëjmë me një lirik pejsazhi. Ndjesit që përshkruajnë këtë pejsazh të paqët e të qetë nëpërmjet shqisave. Pra, nëse do t'i referoheshim poezisë, do të shohim çikon, që zhurma dëgjon, do të shohim që ajo fokusohet vetëm tek shqisat, pra tek diçka që njeriu sheh, dëgjon, prek, shijon. Atëherë, kulti natyrës gëshetohet me ndjesit shpirtërore. Pra me ato ndjesi që se cilit prej nesh i fillojnë dhe aktivizojnë në momentin kur je në një, të themi, në një pamje të qetë dhe të ëmbël dhe të bukur të natyrës. Po Kroi i Katundit e parë në këndvështrimin e një proze poetike. Çfarë simbolizon Kroi në këtë pjesë? Sikundër e përmendëm, vend takimin e grave të fshatit, vend pushimi dhe argëtimi, i vetmi. Përse i njeh të gjitha gratë? Sepse gjithmonë ka qenë aty, i përjetshëm, shekullor. Me çfarë detajesh e shpreh Koliqi ikjen e kohës? Pikërisht me detajin e rrjedhës së saj. Vajzat i njeh që të vogla, dhe i pa duke u rritur, duke u larguar nuse, dhe gratë që i pa nuse duke u plakur. Pse ky fragment ka veçoritë e një proze poetike? Sepse përshkruhet nga ndjesitë,
Pavarësisht se nuk është i shkruar në vargje, ai ka arritur të na përçojë të gjitha ndjesitë, të gjitha emocionet. Kënga e dhimbjes për kohën që ikën. Atëherë, çti pare të përbashkëta e të veçanta ka midis prozës poetike dhe poezisë? Me anë të një diagrami veni, unë kam përzgjedhur. Poezia është pra e veçanta. Shkrim në vargje, ka ritëm dhe rim, ndërkohë tek proza poetike, proza poetike, shkrimi shkurtër letrar, e ngjashme, si kundër e kemi përmendur, me prozën dhe poezin, shkruhet në prozë, autori komunikon drejt për drejt. Figuracioni artistik dhe zgjedhja e fjalve shprehen me ndjenja dhe mendime. Pikërisht, kjo është një përbashkët. Nuk tregon ngjarje, pra thjesht përshkruajnë. Detyra që unë kam zgjedhur është të shkruani një ese krahasuese duke nxjerr në pah të përbashkëtat dhe të veçantat ndërmjet të dyja pjesëve. Punë të mbarë.